Në fillim të vitit 1979, në burgun e Spaçit, sigurimi i shtetit kishte instaluar gjithë antenat e tij dhe me të gjithë levat që ata kishin në duar, po ndërtonin në fshehtësi një skenar monstruoz me të cilin do të eliminonin dhe do të ridënonin një varg intelektual është burgosur aty, që nuk i bindeshin regjimit e madje shkaktonin revolt përmes qëndrimeve të tyre dhe mesazhet që përcillnin tek të burgosurit e tjerë. Është quajtur si procesi i Xhelal Koprenckës, Fadil Kokomanit, Vangel Lezhës, Fatos Lubonjës e tjerë. Ishin cilësuar si armiq të tërbuar të regjimit, të cilët duheshin eliminuar me çdo kusht. Ishte hartuar një list me rreth 50 të dënuar të cilët do të riarrestoheshin e do t'i bënin pjesë të një procesi të pa precedent dhune dhe torturash. Në finale, do të kishte 3 të ekzekutuar, Xhelal Koprenckë, Fadil Kokomani dhe Vangel Lezhë. Pjesë e këtij procesi ishte edhe Ernesto Kraja, i dënuar më parë për agitacion e propagandë, dhe tashmë si pjesëtar i kësaj organizate politike që sipas sigurimit të shtetit ishte krijuar në burg. Ernesto Kraja ka lënë shumë kujtime në ndërshkrim në familjen e tij, kujtime që e Bia Dolores ne i ka vënë në dispozicion e ku zbulohen torturat e paimagjinueshme që ishin kryer në hetuesi mbi të arrestuarit e këtij procesi. Aq të rënda kishin qenë torturat dhe presioni sa Ernesto Kraja dëshmon se kishte tentuar dy herë të vetvritej. Ishte shkurti i vitit 1979, ndërsa ndodhi i dënuar në kampin e Spaçit, Ernesto Kraja e gjen veten të arrestuar me një akuzë të re, tashmë si pjesëtar i një organizate nacionaliste kundër regjimit, sipas sigurimit të shtetit, ishte një organizatë e krijuar në burg. Po ngrinin një proces të madh me rreth 50 të akuzuar për t'i ridënuar nga e para. Në kujtimet e tij, lëndor shkrim në familje, Kraja shkruan: "Mbas pak muajsh që shkova në Spaç, e pikërisht në shkurt të 1979-s, më arrestuan, duke qenë në burg, bashkë me gati 50 të tjerë dhe më çuan për hetuesi tjetër në Tiranë. Ndodhesha pikërisht në atë dhomë izolimi, ku ishin hetuar dhe gjykuar të gjithë ish grupet puçiste dhe revizioniste që kishin qenë ish funksionar të PPSH-s. Mbas një kontrolli të imët, më futën në qelin numër 10. Ajo kishte pamje në një dhomë të errët, pa dritë, dhe biles me mangësi ajri. Me të ersuar, në mbrëmje, më thirën në hetuesi. Hetuesi më tha: akuzohesh se je antar i një organizate nacionaliste, terroriste, antidemokratike. Si pas sigurimit të shtetit, kjo organizat ishte krijuar në Spaç. Më tha se isha i dyti në list dhe më njëherë më tregoi që ta shihja. Me të vërtet, isha i dyti në list dhe arrestuar po ashtu, isha i dyti. Kur u futa në autoburg, aty gjeta vetëm Beqir Alin, dhe mbas pak kohe aty sollën edhe të tjerë të arrestuar, që ishin gjithsej rreth 50 vet. Në 79-ën u arrestu prep, që u dënu edhe 25 vjet tjera me grupin e Xhelal Koprenckës. Aty na nuk dishim se ku ashtë, në shkume me pa babën edhe nuk na tregoshin se qa është puna. Shkume në Spaç, në thane, nuk është këto. Kena shku në Rëshen, të diga mrendshme në Rëshen. Sështë ka shku në Tiranë? Kena shku në Tiranë, po ishte një rrugë, atëherë s'kishim makina me kamionet të derrave që kena hypë mrapa. Kena shku në Tiranë, i tërë sa e qune në Balsh. Kena shku në Balsh. Kishim, atë rallë kishim edhe nanën e babës, ishte 10 vjeçë plaka. Në Balsh kena fjeti natë, e majmen, e jena njësë nesmen, e na thanen e kena që prep për Tiranë. Kena ardhë në Tiranë, na thane i tëshë njësë për Spaç, atëherë kena shku në Shkodër se u prishën edhe ushqimet. S'kishte ma vlerë, se ishim 2 ditë rrugave. Deri më sallaj që baba shkruve që hajdeni e më shifni.
Ky procesi dytë hetimi për Ernesto Krajën do të ishte shumë i vështirë. Ai dëshmon në kujtimet e tij se kishte tentuar dy herë të vriste veten në qeli, nga që torturat dhe presioni psikologjik ishin bërë të padurueshme. Madje ai dëshmon se, siç ja kanë pohuar edhe më vonë, në spaç disa herë e kishin droguar. Në këtë fragment të kujtimeve, ai tregon se si e kishin lidhur nga duart dhe këmbët dhe e kishin rrahur derisa e kishin thyer kockat. Më futën në biruc, me shpejtësi më mbyllën derën dhe unë me këmbë i rash derës. Më pyetën çfarë do dhe i thash se më keni harruar lidhur. Kur hapën derën, mendova se erdhën për të më hequr prangat, por ata erdhën me hekura dhe më lidhën edhe këmbët. E kuptova se këtë më bën me urdhër të Xhevdet Milotit. I revoltuar e shava kriminalin me ç'më erdhi prej goje. Unë duke shar pa pushim dhe xhelatët duke më rrahur me shkelma, sa tashmë nuk qëndroja dot më në këmp se isha i lidhur. Më thyen kockat e duarve që i kisha të lidhura mbrapa, më binin pa pushim me shkelma, dhe ashtu siç isha pa ndjenja, më kishin lënë aty dhe kishin mbyllur derën. I kam ende të freskëta shenjat si pasojë plagëve të shkaktuara nga hekurat e duarve që më kanë rrjedhur gjak e qelb për gati 6 muaj. Pas një dy ditësh, duke u zvarritur, ju afrova derës dhe qoshës së murit dhe nisa t'i bie me kokë në tentativë për të vrarë veten. Në atë gjendje, si qisha i gjakosur dhe pandjenja, kishin hyrë dhe më kishin vënë helmetën në krye. Me këtë grupin e Gjelal Koprenskës, aty masandaj, torturat papame, rahje, hajde foto këta zampistat, grusha, shjelma, ikë, të bo sërvitje në trupin tonë. Mandaj diftote kur e thirri hetusi në spaq që i qiti fotografite Gjelal Koprenskës i vëram në shumë pozicione. E më tha, i kja ka të pretë edhe ty. Në kujtimet e tij për këtë hetuesi të vështirë, Ernesto tregon se kishte tentuar edhe një herë tjetër të kryente vetvrasje, por nuk ja kishte dalë dot mban. Isha në një situatë krize të thellë trupore, ku nuk më hahej, nuk dija të dalloja nocionin e kohës, pra se kur është ditë dhe kur është natë, çfarë ditë është, çfarë muaj jemi, rash me një herë nga pesha, dhe arrita në 30 kg. Më vonë nisën torturat shnjërzore nga vetë xhelatët e sigurimit, të cilët nuk mjaftoheshin me gjendjen e komës në të cilën ndodhesha çdo ditë. Ata hidhnin mbi trupin tim kova me ujë. Ishte dimër, më varnin për shpatullash derisa më binte të fikët. Me një si pomp, më flitonin në dhomën e izolimit. Ishte një erë e rëndë e marramendëse. Bërtisja, shumë herë humbisja ndjenjat dhe me siguri them se ishte një ilaç droge. Pas një kalvari të gjatë torturash dhe procesi gjyqësor të cilin ai nuk e përmend holësisht në kujtimet e tij, Ernesto Kraja dëshmon se e kishin rikthyer sërish në spaç. Aty do të mund të takonte edhe familjen. Në atë takim të parë pas shumë muajsh tortura, kishte qenë prezente edhe vajza e tij Dolores. Ajo tregon se gjurmët e torturave u lërinin në qenien e tij. Im lutë krat me këtë xhaketën e dokut. I ullë të kështo. I thot bile hala se na ishim edhe fmi. Qa ke, i thot atë nëst. Ma i herë kjate si fmi a vërën e në Gjelalin. Se policin e kishim një atë, s'mujte me folë shumë. Ma ne i kur qa me pa birat këto, të i kullu qelbë. Prej hekrave. Ma ne i kur ka dalë baba që më thote, kam peshu 20 kilën kanarë, thote. S'kan lanë këtë s'pa më thy. S'kam ka një zoti, thote, me ecë. Kon kënë edhe këta dy premtes, këta një pazit, anasës lullo e premte. Ata, thote, më nej, kërë më kanë helë në birutës që këna marë dënimin, më kanë dhënë me hangër. Dheri sa kam marë vedin për me ecë, se s'mu isha me ecë. Dolores kujton se gjithë vitet e burgut të teatrit
Rutina e tyre e përmueshme ishin udhëtimet drejt burgjeve ku ai mbahej i izoluar. Ton jetën me çanta. Lidh çanta, shlidh çanta. U bashi ma deks rruga na torturote, po. Ajo veçon rrugëtimet e vështira drejt burgut të Spaçit, sidomos pasi mborrinin në Milot me tren nga Shkodra, nga Miloti në Spaç udhëtimi ishte një aventurë me makina të rastit ose në këmb për orë e orë të tëra. Në urt Milotit, masa me mërshim këta kamiona e gjana, edhe deri në leshin në Spaç, rrugës, se jo me qudirë të vendi. Atë e masa me, se shqyqyrë kena ka në fëmijë edhe të fortë, si më thonë, më dhe kena ecë, bile kishte ishte një lokal aty, një lokal, ishte një kësho, e pat me kërku i heru, jasu i së në dhanën. Edhe, ma ne shkoshim, aja rrugë tanë humnera, tanë, bile i herë në urdzuna në babja, i thej edhe një atë rëbri, kujtu me se përna bjen poshtë, qëfar hataje, të zëtë pshptej. Mirë që u da me trebri, i thej trebri të dhe i kale. Thosh, ju, aty jam nuk e haraj kur një atë pjesë. Ko kanë të nëra poshtë në humnerë, i iku kama. Ma ne hishim të dhoma ushimeve, që ne i kontroloshin. Ma ne ke prit deri sot kalojnë ushimet, që t'i shkojnë personit, edhe e kanë thirë, kena hinë dhomë, edhe kena bo takimin, polici ishte prezent. Njatë gjysoret, kishtë edhe një orë, e ta që mund thush një aty, ma ne ikshin. Qa thohet, se edhe nuk mund është me folë shumë, se ishte polici aty, nuk mund thush gjithë shka, ishte kontrolë. Dolores kujton bisedat e shkurtra me tatin, ku më së shumti, a i jep të porosi për fëmijet e ti që të mësonin në shkollë dhe të bëheshin të zotët e vetes. Baba i herë kishte shkonin në shkollë, mësoni, baba së thote mësoj e matematike, mësoj anglisht thote. Për zotër, si shkan me shkollë? Nuk thote mësoj matematike, mësoni anglisht. Jep të porosi, se në nëndraj shkollën, u ba luft me nëru, në nëndraj shkollën për me ba anglisht, që njime në klasë parë për mësë me ba rusisht, me ba anglisht. Mirë po, spot me fatin me kanaj, se këshim kanaj dhe me shkolla, me tana, dhe kaq, i kjeta, mamej, mërë drejtim tjetër. Muajt e fundit në burg, si që tregon Dolores, Ernesto i kaloi në kampin e Zejmenit, ku familjarët e kishin disi më afër dhe mund të vizitonin tashma më lehtë. Baba është liru në fund të 86. Është liru në basane e qunën babën Zejmen, një 6 mujtë e fundit se u ba kampi ri. Bile tha, të zdoshin me mqu se baba dhe me këpërej gjamat. Një inxinjer tha që më bani këtë nere mori me vedis, ishin ta inxinjerat që nërtoshin kampin, edhe mori tha, se zdoshin me mlan me shku. Masane, kur ardhin Zejmen, na ishim në na u dukte se ardhin shpi, pa aj ne me zina prit të me shku, i her pa shku hala pa ne, se si ishte puna, nuk e di, i tha, mas më hajde ma, i tha, pa fmi. Mas më hajde ma, i tha. Se qa ka keni, nuk e di në majmen, mas hajde, tha, ma, pa fmi. Ma ne shkoshe me bicikleta, ishim mirë, në Zejmen ishim mirë. E gjeshim 2-3 herë, kena gjetë në ka kanë infermjeria burgut. Edhe në fuqin infermjeri se ishte i smur, ishte e me zemër. Edhe e shkaj, ma ne kur doli, i lollon e isho. Kishte shpresa për shumë gjana, po si realizu. Për një fëmijë që rritet në kushtet të tilla, si që rrit Dolores, dhimbja më e madhe është projekcioni që bën për jetën, një jetë që do të mund të realizohej nëse babai do të ishte i lirë. Ai projekcion, ajo ëndër, i atrazon jetën. Si do të ishin ditët e shkollës nëse babai do të ishte në shtëpi? Si do të ishin festat me të? Si do t'i mernin këshillat, qortimet, inkurajimet e ti? Unë jam rrit me babën burg, unë kam 9 vjeqe kur është arrestu,
Më ne kam kanë 8 muajt kur ka dalë. Me thonë drejten më rritë, nana është nanë, pa diskutim. Për dikën është noshta dhe baba shumë. Sepse, edhe nana s'kishte që me base, kishte 2 fëmijë do të me rritë, normal, kanë kanë kotë fështira, mirë për baba ka kanë edhe, ka ba shumë për ne fëmijë. Edhe aty e dishin ata që ne ishim pika dopt e ti. Ka ba shumë, thote, me fmi, me fjallë gjallë, me pas fmit edhe mas me i gësu. Në shkollë, më thote aja mësusja klas, me disë klas, kur hini baba në burgë, baba e tha ka dasht me helmu ujin, me mytë popullin. Baba e më s'kishte lidhje fare me këtë punë. Masa ne, si janë, ka kenë, e përbuzën, do të themë. E përbuzën, është do gja, e distancume, s'ke pas kur shëqnin me të afruzë, dhe kanë pas frikë, mase normale. Ma në e s'na dhanë asë shkollën, desha me shku në shkollë, s'ma dhanën. Edhe, që do gja për mrepshtë. Po, kësho kena, ka kena shkrume, që s'kena. Kipo, gjithë konë për buzje, ma nëjë për shkollë të mesme, doshin me më qunë shkollë të nërtimit, u ba një luft e male me shkunë shkollë teknologjike. Po dikush nuk e kuptan këta. Se duhet me asho vetë për me i kuptu këta gjana. Edhe me i kalu vetë në kurriz. Po në kam një mungesën e babës shumë. Shumë. Në aspektin e jetës. Të kishtë e kena jashtë, unë kisha pas kretë tjetër rrugë jetët. Kisha pas kretë tjetër drejtim. Dolores thotë se i jati jetoj gjithë jetën me idealin e rinisë e hershme të ti, se një ditë do të ndërtohej Shqipëria perëndimore që ai dhe shokët e ti ndërronin. Por vitet kaluan dhe si që thotë Dolores, ajo demokracia e ëndrave të ti nuk u realizua kur. Ka kanë tipi drejtë. Po i drejtë s'ka fitu kur. Kur s'ka fitu. Edhe kur ardhi demokracia me shokët e vetë, fillaj ma ne organizu që i kreja jate ishte në organizator të parë për të burgosnit politikë. E pavi masanajna që nuk ashtë thote aja që na dojmë. Që ne kena shpresu se baba ka pas një ideal. Ka pas ideal, me të vërtet, ka kanë idealist. Mire, kur i erdi të unë, se më kam nga jashtë, i thash babë rrej, thash se ja tha i ki unë, thash se dhe të bëhet mirë atje. Pa jo më rrej, rrej. Ja, nuk rrej, thote unë. Ka pas një ideal, po, edhe vdi që dishprum. I lodhën, i dishprum. Baba ka dek në 2014. Si ishte ma, asë pëse që kesh në regull, i lodhën, shumë i lodhën. I shka jeta burgjeve, po të thush. Një shu si ma ka vu mu emrin, i ka kalu jeta ati, dhimje. Se nuk është gjithë do gjë për me hangër bukë. Njëri jo ka dashnin, afrimitetin e prindit. Këtër në kanë mungu në e shumë.